Në centralin nuklear të Fukushimës po përhapen rrezatime radioaktive ekstremisht të forta, potencialisht fatale, për personat që po përpiqen të limitojnë rrjedhjen e substancës radioaktive. Kështu ka deklaruar Gregory Jacko, shefi i Komisionit Rregullator Nuklear ose Entit Amerikan Nuklear. Helikopterët vijojnë të hedhin ujë mbi reaktor dhe në afërsi të reaktorëve 3 dhe 4 në Fukushima. Helikopterët i përkasin forcës vetëmbrojtës të kombëtare, raporton televizioni japonez NHK. Gjithashtu raportohet për rreth 20.000 të zhdukur në Miyagi. Autoritetet japoneze vijojnë përpjekjet për shmangjen e shkatrimit masiv në stacionin atomik të energjisë që është dëmtuar nga tërmetje dhe tsunami së premte së javës së kaluar. Helikopterët ushtarak kanë derdhur ujë nga ajri në reaktori numër 3 në stacionin Fukushima për të shmangur shkrirjen e kontenerëve të karburantit. Zyrtarët thonë se presioni në reaktor është gjithnjë më i madh, ndërsa ka shqetësime në rritje pasi në këtë reaktor ka edhe përzierje që përmban plutonium. Njërësh presidenti i SBA-s, Barack Obama, gjatë një bisede telefonike me kryeministrin japonez Naoto Kan, tha se Washingtoni do të bëjë çdo gjë të mundur për të ndihmuar Japoninë të ripërtërihet nga katastrofa e dyfisht natyrore, nga e cila kanë humbur jetën të paktën 4.000 njerëz. Për situatën e Japoni, u deklarua edhe kreu i Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë Bërthamore, ndërsa tha se situata në Fukushima është shumë serioze. Impianti në veri të Tokios është goditur nga disa shpërtime dhe zjarre pas dëmtimeve që ka pësuar nga tërmetje dhe tsunami.